Tani, respektueshme. Banor. Kanë kaluar 100 ditë që nga momenti kur shtëpia Big Brother 5 ndezi dritat për herë të parë. Për 4 për jush, që janë bërë pjesë e shtëpisë që nga dita 1, kanë qenë 100 ditë me përballje lot të qeshura, kujtime dhe do mbeten gjatë. Ua mi shikokë. Këtë është. Ato të 4, Brikena, Mal, Miri, Selin. Duke qenë se jeni banorët më të vjetër të shtëpisë, bërmja sotme për ju do të jetë ndryshe. Wow. Vëllai mall ju njofton se do të dini për herë të parë jashtë shtëpisë. Jashtë shtëpisë. Okay. Ju pret një xhiro me makinë. Mundësuar me makina e Flux Vision. S'ka marrë. Ulu. Hey, ulu të respektojmë sponsoring Flux Fusion. Se thash me thex shqiptar angles. Flux Fusion. Okej? Si dhe një vizit në showroomin e tyre. Bëni gati dhe shijoni këtë momente. Let's go! Armando, bëni gati.